Shërbimi i transportit urban vijon të ketë probleme në qytetin e Vlorës. Linja e dytë private e kontraktuar nga bashkia abuzon duke mos njohur abonent. Teksa qytetarët i paguajnë bashkisë një tarifë mujore për një shërbim të ofruar, shoferët e autobusëve jo në pak raste duken të cenuar nga kjo situatë, pasi për ta është më mirë nëse pasagjerët paguajnë bilet. Madje ka edhe raste kur fatorinot nuk u marrin për bazë abonent mujore, për të përfituar kështu në mënyrë abuzive nëse nga pagesa e dyfishte qytetarëve. Shumë prej tyre, edhe jashtë kamerës e televizionit real, shprehen të pakënaqur për shërbimin, madje shpeshherë ata ndihen të përjashtuar nga zbritja në ndonjë stacion alternativ, vetëm se nuk paguajnë bileta por posedojnë abonem. Ja çfarë thonë qytetarët? Na ndodh shumë rast që tutoj me autobusat e bashkisë, por nuk e njohin abonem. Kështu, qarkullimi privat i autobusëve të kontraktuar nga bashkia e Vlorës nuk ka sjellë përmirësim të shërbimit të transportit urban.